Mirë se vini në kanalin ton Sot Diçka. Tema e sotme është si të përgatisni maska për shkëlqim të flokëve. Shumica e femrave vuajnë nga problemet e zakonshme të flokëve, që zakonisht faqen në formë të zbokthit apo rënjes së flokëve, probleme me majat e flokëve të thyera, me dëmtimet e flokëve nga ngjyrat e tjerë. Mirë po, edhe nëse nuk keni probleme të tilla, është e rëndësishme t'i përdorni përbërësit e më poshtëm, sidomos nëse dëshironi që të keni flokë më të butë dhe për plot shkëlqim. Maska me kos. Kosi është një produkt i shkëlqyeshëm për rikthimin e shkëlqimit të humbur të flokëve. E tëra që duhet të bëni është i trajtoni flokët nga rënje deri tek maja me kos të fituar nga qumshti me shumë yndyrë dhe ta lini kosin që të kryej punën e vet për 20 minuta. Bëjeni këtë mask 2 herë në javë para se të bëni dush të flokëve. Pastaj pastrojeni flokët me shamponin e zakonshëm që ju përdorni. Mjalti. Ndonë se pas aplikimit bën që flokët të bëhen gjitse, duke ofruar kështu një ndjenjë të mirë për ju, por mjalti është një produkt çuditërës që ndikon në zbutjen e flokut, si dhe u akthen shkëlqimi flokëve tuaj. Në një enë përzijeni mjaltin me vaj ulliri dhe përzirjen e fituar aplikojeni në flokë, duke lënë të qëndroj për 50 minuta. Pastaj pastroni flokët si zakonisht. Këtë mask bëjeni 2 herë në javë. Vezët. Vezët janë shumë të rëndësishme për trajtimin e flokëve. Andaj në një enë përzijeni mirë të kuqet e vezës me jogurt. Përzierjen e fituar aplikojeni në flokë para se t'i lidhni flokët, duke formuar stilin e flokëve topuz dhe lërreni përzierjen ta kryej punën e vet për 15 deri në 20 minuta. Pastaj pastrojni flokët. Këtë mask mund ta bëni edhe në një mënyrë tjetër, ku përveç jogurtit, vezës i shtoni edhe një lug ufull. Ufull molle do të ishte më mirë, dhe kjo ju a bën përforcimin e rënjeve të flokëve. Po ashtu ufthulla e mollës u jep flokut shkëlqimin e dëshiruar. Majoneza. Përveç se i bën më të butë flokët, ajo ashton edhe shkëlqimin. Andaj aplikojeni majonezën në lëkurë të kokës, në skalp, pra tek rënjët dhe në komplet flokët. Pastaj duhet i mbështilni flokët me një qese dushi, ashtu t'i mbani për një orë. Duke ja lënë majonezës kohën e mjaftueshme për të ndikuar tek flokët që ta kryej punën e vet. Pastaj pastrojeni mirë flokët me shampo dhe do të kënaqeni me rezultatet, sepse do të keni flokë shumë të buta dhe për plot shkëlqim. Kjo mask me majonez rekomandohet më shumë edhe tek pa persona që kanë flokët blond apo të bardh. Për më shumë video të tilla e lutem ndiqni kanalin ton Mëso Diçka duke bërë subscribe. Ju faleminderit.